Hey, mish, përshëndetje. Sot, në orën 8, fiks ora 8, neve kemi të ftuar Marta Toskën, kunatën time. Edhe do flasim për mënyrën se si bëhet biznesi edhe si kanë ndryshuar bërit biznes 15 për para. Edhe çfarë gjëra kanë ndryshuar atëherë, çfarë gjëra si bëhet tani. Dhe doam të ndajmë eksperiencën e Ami Event, si ishte 15 vjet përpara, çfarë si e bën marketingun, si drejtohesh te stafi, si i prisnin klientët. Këto dhe shumë të tjera, mirëmbrëma Liri, mirëmbrëma Leta, përshëndetje. Alesia, përshëndetje. Okej, okay, ka shumë. Irena, Irena Ajdari, ku jemi Irena, përshëndetje. Tani Manuela, përshëndetje, Manuela Çuni. Unë kam një listë me shumë pyetje, të cilat kam drejtuar, tani t'i bëjmë edhe ftesa Martës. Nuk e di a është live apo vjen. Okej, okay, jemi gati. Gjithçka është që këtë vit po e fillojmë sot të emisionin live, edhe unë dua që të kemi personazhe të ndryshëm të ftuar në mënyrë që të shikojmë sfidat çfarë biznesi ka sot edhe si ka ndryshuar me kalimin e kohës. Si ishin ato sfidat atyre 15 vjet përpara në 2007 kur neve hapëm Ami Event edhe sa ndryshe ishte atyre. Dhe si ka ndikuar sot edhe çfarë mund të fitojmë sot duke dhënë disa këshilla ose duke ndarë disa eksperienca opa Eri dhe Amarta. Atyre invite. Okay, Amarta përshëndeti. Okay, enable. Përshëndeti Angela. Enable Amarta. Problemet e fillimit. Entela përshëndetje. Okay, Eri dhe Amarta. Okay, after a second. Yes, mi mbrëma. Hey, përshëndetje. Përshëndetje grupi. Mi mbrëma. Grupi i online-et. Sa e dhe ti u rritë nga qështë. Mirë se u gjeta. Mirë se u gjeta. Pas kemi edhe nga Austria, si ko, kush dëshiron, më të shkoj edhe nga po në shkoj, nga cilë qytetë. Nga cilë qytetë. Ka regulerit. Mirë, Amart, ka pas një pyetje me mesazhet për ty edhe për kuriozitetin. Jam shumë e lumtur. Besoj që njerëzit kanë marrë kohë edhe kanë shkruar. Sepse është një temë që besoj prek shumë një individ që janë në biznes dhe është interesante të dëgjojmë njëri tjetrin. Po. Është kjo, mënyra se si ka problem me zëri Dublini. Jo. Dëgjoj se ka zëri. Padova. E funi, jo. Perfekt. Austria. Nuk të gjohet mirë e mirë. Në të gjohet mirë. Shiko, po të gjohet. Ok, perfekt. Wow. Stabilizoje atë gjerenca. Stabilizoje pak kamerë. Se online, kam suar që të bëjmë dhe kameramanin veç, pra ndaj duhet që... Në fakt. Gjermania, Svintra, Berni. Ok, tani. Ishte shumë mirë. Greqia. Ndodhin këto në transmetimet live. Ndërkohë, Austria, Tirana. Nga gjithë bota, ndjen mirë. Shiko.
Po. Nuk e kam ndodhur ndonjëherë kaj shumë. Chicago, një Chicago. Elizaj, okay, pasim dhe nga Yes. Kosova. Ta shtu stabilizua, eh? Yes, ja dollë. Italia. Okay, super, regulli. Mirë, a marrë, të si të të themë, a marrë Zatoska, po a marrë Ti Zamalashi? Kjo është debati që kejnë e të zinë më e di fort. shumë mirë, të janë pytje retorike. Me sa pas ke Mirë, bërë dhe një mund banner për Instagramin, si që ke shkruar aty, ashtu tamam. A zhe pra ty, jo, në kisha në fillim ndryshe, po ma ndryshove. O, pas këmë dhe nga Polonia. Mirë, Austria pas ka gogja, gogja. Sot, unë filloj për 2023, sot është ajo lajmi i parë që bëri këtë vit edhe Suksese. e kështu Suksese dhe mbar. personazhe akoma më të lartësuar në vazhdim të Nisjes, ajo qarë, pikërisht, arsyeja pse e vendosëm që të flisim bashkë ishte përshëndetje Denisa. Ajo që kisha dëshirë është që të rikujtoj pak kohë, si ka qenë para 15 vjetëve të bëjë biznes, edhe si është tani, edhe si Në ndryshon gjërat. fakt, po, ishte pyetja? Si ka qenë atëherë, Po, që para 15 vjetëve, jo të si dëgjova, kanë ndryshuar tash shoqëtat? mos po vazhdoje. Në fakt e mirë, ne e kemi nisur bashkë biznesin para 15 viteve dhe ka qenë, mund të them, katërcifërisht ndryshe. Sepse kanë evoluar shumë gjërat në çdo dimension, dhe pikë së pari ka evoluar mentaliteti i të bërit biznes duke u ngritur në një nivel më të lartë vetë drejtuesit e bizneseve. Nëse marrim shembuj biznesesh të suksesshme, drejtuesit e tyre nuk janë rastësisht aty. Pra nuk kemi më në ato kohët që pronari i dyqanit, i kompanisë ka lekët edhe mund të blejë një mall dhe ta shesë këtë mall, por biznesi është shumë i komplikuar tashmë, ka më shumë konkurrencë, ka më shumë mënyra për të bërë marketing edhe në këtë treg kaq të furishëm, sigurisht do të bizotojnë ata që janë më të aftët, përveç anës ekonomike dhe financimit. Pra ti po thua që edhe pronarët, mentaliteti i pronarëve ka ndryshuar, nuk është Po, pa tjetër, ka thjesht. ndryshuar fillimisht mentaliteti i drejtuesve, pronarve, apo kushdo qoftë që Po mirë, si ka qenë ky drejton. mentalitet? Si ishte Atëherë ka atëherë? pasur më shumë Atëherë mendoj që ka pasur më shumë nga ata drejtues biznese që kishin edhe financat, edhe drejtimin dhe çdo gjë në kompani dhe çdo gjë që ata mendonin që mund të ishte drejt, ishte ashtu siç ata e thoshin. Sigurisht kjo nuk është një përgjithësi, sepse un po flas për një mas ose për një kategori biznesesh, duke qenë se Shqipëria është vetë një vend në zhvillim e sipër. Dhe për ne 15 vite do të thotë shumë. Do të në kohën kur ne kemi filluar biznesin, për shkakun nuk kishte viza, që për biznesin ton ishte thelbësore të merrej një vizë, ti ke jashtë, të shkoje në një panair, të gjeje ato brendet e fustaneve që sot me një biletë avioni ti mund të bësh çfarë të duash në të gjithë botën. Kështu që në vetë zhvillimin e Shqipërisë, detyrimisht në atë kohë fitonte ai që kishte më shumë para, ai që investonte më shumë, ose ata të parët që do mbeten gjithmonë të parët për eksperiencën që kanë, që e filluan biznesin përpara 30 viteve dhe që më pas evoluan dhe mbetën si të parët në atë punë. Mirë, atëherë situash ka qenë edhe një si lloj konkurrence më e vogël apo ishte konkurrenca më e madhe si ka pasur zgjidhje me konkurrentët ose Konkurencën unë ekonomisht? e përcaktoj që ka qenë më e pakët. Sigurisht ka pasur gjithmonë konkurrencë, dhe jo në këto 15 ditë, por në të gjitha drejtimet, fusha dhe në gjitha epokat konkurenca ka ekzistuar,
por ka qenë me pakët ose ne për shkak të mospasjes së këtij ekrani të vogël që është celulari, online, Facebooku, si fillim pastaj Instagrami, nuk i ndjenim, nuk i ndjenim, nuk e shihnim kaq afër konkurrencën tonë. Ndërkohë që me zhvillimin e teknologjisë, me që besoj ky 5 vjeçari fundit ka qenë një katapultim shumë i madh në një botë shumë të furishme edhe dinamike si që është bota e online-it për të zhvilluar vetë biznesin aty. Atëre nuk ishte kjo mundësi dhe sigurisht i shikoje aj sa mund shikoje, sa mund të takoje për balla ose çfarë mund të të thoshin të tjerët, ose në një market research që mund të bëje në një mystery shopping që sigurisht bëhet dhe edhe ne kemi bërë dhe kemi praktikuar që në fillimet tona. Por mendoj që tani jemi shumë të hapur ndaj shumë informacioneve. Ne marrim informacionin shumë shpejt dhe reagojmë shumë shpejt. Biznesi të shumë reagojmë shumë shpejt. Tashi komunikimi është shumë herë më i shpejt edhe më i ka shumë informacion. Po është Andi që pyet nga Austria edhe thot është më e thjesht atëherë për të bërë biznes apo është më e thjesht tani për të bërë biznes? Nuk mendoj që ka një, si thua, një definim të saktë që unë mund ta jap, por sipas këndvështrimit tim në llojin e biznesit që unë jam, sigurisht është më thjesht tani. E para, thash, kur ne kemi filluar, kemi pasur viza. Dhe me zi gjenim dhe kemi kërkuar kontakte për vite me radhë deri sa morëm vizën dhe na u dha mundësia të shkonim tek brendet në Spanjë dhe të takonim dhe të merrnim ekskluzivitetin e tyre. E dyta, marketingu në të kohë ku pa... dyta, marketingu në të kohë ka pasur vetëm dy kanale, televizion dhe gazeta. Media e shkruar, pra, ndërkohë që tani ke shumë më tepër mundësi të ta shpërfaqësh produktin tënd, për 24 orë ti bëhesh i famshëm nga Shqipëria në Amerikë dhe në Australi nëpërmjet medias online, por kuptohet që duke u rritur kanalet e komunikimit dhe të format e marketimit të bizneseve, duhet që të rritet dhe niveli dhe ekspertiza e vetë drejtuesve, sepse sigurisht që nuk mund të shkosh dhe të bësh marketing apo të kapësh çdo kanal të mundshëm që të del përpara. Sigurisht duhet një filtrim, duhet një analizë, duhet të çopësh feedback-un, duhet të çopësh raportet pasi e bën një hap se si ka ecur, sepse ka shumë konfuzion në treg, ka shumë shqyrtim. Duhet të jesh me fokus shumë të qartë për atë që ty të jep feedback. Kam përshtypjen që tani gjithë trafiku është online dhe media sociale edhe tani është diçka tani... më e thjeshtë dhe më thjeshtë, më e qartë. Tani e merr informacionin në mënyrë më të thjeshtë, duke ndetur në shtëpi, duke ndetur në krevati mund porosisësh, mund bësh një blerje ose mund të lësh një takim. Është më thjesht, janë thjeshtuar gjëra. Ndërkohë, edhe këto profesione të reja që kanë dalë me anë të inovacionit dhe teknologjisë, si që është për shembull në fushën time të bërit marketing me blogere të caktuara, me vajza, të cilat përdojnë Instagramin e tyre për të marketuar produkte të ndryshme, flas edhe për Ami Event, rastin e fotove, videove me vajza modela, apo edhe tek influencerat, tek industria e Amis Beauty, pra në profilin e kozmetikës. Tani, fushatat e marketingut, kur flasim në tavolin dhe shrojmë opsionet, më i forti në adel të këmonë zëri i tek beauty, në adel influenceri. Kush është vajza që ka më shumë influencë në online dhe ajo do të sjellë rrjedhimisht trafiku më të lartë në rrjetet sociale apo dhe blerje më të shumta. Një paralelizëm tjetër është me Ami Eventin për shembull ku buxhetet e marketingut që ne e kemi pasur gjithmonë një buxhet marketingu në vit, pjesa më e madhe, po themi shkonte për një sfilat që ne bënim një event që bënim një herë në vit në përvjetorë e Ami Event. Por ajo kemi kuptuar edhe këtë kuptuam në fakt fal pandemisë që
Ajo sfilata, ai eventi për të mbledhur me qindra miraveta edhe për të gëzuar ata me foto në celular, në fakt nuk e se përkthehej dhe aqë mirë në shqitje, gjitha i investim, gjitha i budget marketingu. Nërkohë që pandemia në mësoj që shiko se mund bësh edhe një sfilat online, mund të flasësh dhe minuset online, mund bësh prova, fitting të fustaneve online, mund të investosh në një fotograf të mirë, në ca modele të mira dhe sfilatën ta shfaqësh me video dhe foto në rrjetet dhe në kanalet online të komunikimit. Duhet të forcuar webi gjithashtu. Webi është një kanal tjetër shumë fort komunikimi. Për gjitha ta që jetë... Kam përshtypjen atëre në 2007-ën nuk u konceptonte dot pjesa e takimit të këtij event menaxherit ose të bësh dasmën me takim virtual. Ne sot një numër nga Amerika takimin virtual, madje jo vetëm me klientët që jetojnë jashtë, që mënyra më e thjeshtë dhe më e qartë e komunikimit. Menaxheri vjen në zyrë me kompjuterin përpara, me ofertën përpara, gjithashtu klienti me ofertën përpara dhe takimi është njësoj sikur jemi ne këtu dhe është shumë i qartë edhe i sigurt, pra, është një situatë. Është edhe komod, është edhe komod. Skemë, ai tjetri nga shtëpia vjen, planifikon, mban shënim gjërat edhe... Po, është situash nga këpik pamje, tani është me thjesht për të bërë biznes edhe më te për përti ishte të bërë më po, kolaj. Po, nga nga tjetër, përshqyshtja më madhe është tek përgjedhja e kanaleve të duhura, se ka konfuzion. Dhe një tjetër, që në Shqipëri vihet të redukshëm, nuk ka regulator të një çmimore, e le ta themi, apo një rregullator të lojës që luhet midis një profili, pra midis bizneseve të një industrie. Këtu ka një paksa, le ta themi, një kaos të çmimeve që klientin e konfuzon goxha. Nuk ka një standardizim, nuk ka një standardizim të çmimeve. Kjo është një nga sfidat, mendoj, të biznesit, sepse kur ti jep një ofertë klientit tënd dhe ndërkohë ai sigurisht do bëj një research në treg për të marrë ofertën më të mirë, dikush tjetër mund të japi një ofertë me tjetër me gjysmë çmimi, që ndërkohë për ty është në kosto ose nën kosto. Pra janë disa gjëra që nuk bëjnë match, i themi, me realitetin, me kostot dhe me një standardizim çmimesh në treg. Kjo është një tjetër sfidë që e hasim her pas here dhe që realisht ndikon pasaj tek audienca, tek klienti. Po, në lidhje me pjesën e çmimeve, besoj tashmë Ami Event ka konsoliduar brandin dhe si thua është një brand suksesi që gjithse cili gjen atë vetë në vetë ose gjen çmimin e vetë apo produkti që ati përshtatet. Dhe një pytje shumë interesante ishte në lidhje me pjesën e Ami Eventit. Unë e di se bashkë kemi filluar, po si filloi Ami Event, do të thënë si ndodhi kjo, si është historia e fillimit. Le të kthehemi tash nostalgji në Ami Event. Po historia e fillimit është shkëndija që dhe spuntoja që mendoi me lidhjen Ermalit me lidhjen time dhe Termalit, duke qenë se ai bashkë me ty ke qenë në këtë industri për shumë vite, jo, po disa vite për para, duke ushtruar zanatin e DJ-t në për evente dhe festat të ndryshme. Pastaj me bashkimin tim, gjithmonë duke pasur mentorin për para dhe iniciatorin që është Ermali gjithmonë, tham pse jo, dhe me thënë, pusim dhe frymën femërore dhe bëjmë një grup, një skuadër të mirë për të nisur një biznes që realisht në atë kohë mungonte. Ne kemi qenë shumë të sigurt në hapat e parë, është dhe i pasionin fillimit apo unë mendoj që në njerë kur
nuk ke dhe shumë informacion, po ke pasionin, ti e merr riskun përsipër edhe shkon. Do ta bëj dhe dali ku dali, edhe pse nuk e dini mirë ça peshë po merrnim përsipër, sa investim duhej, kemi marr kredi në fillim për ta investuar showroomin e parë. Edhe kështu nisim me riskun në supë, ishim 20. Ti ke qenë atëherë të Po, portokallia, ke qenë atëherë të portokallia, si ti paralizë, pastaj ke me kalimin e viteve u përfshiva edhe më tërhoqi kjo rrjedha e biznesit më shumë se sa televizionin. Ti ishte vendosur në një herë këtë pjesën e biznesit që mund të drejtosh një biznes ose mund të kesh një biznes ose që mund të marrësh për si për Po. riskun për të bërë një biznes Më më përpara kam pasur parë. një biznes timi personal, kam pasur një dyqan me veshje tek Po. bloku. Okay. Para se njihesha dhe me Ermalin, ka qenë për disa vite. Ishte një iniciativë e imja, sigurisht i më motër më shtyu dhe më dha suportin e parë, edhe financiar, sepse të krijosh një dyqan, ta bësh nga fillimi, do edhe sigurisht një buxhet të mirë para prak, sepse është një produkt që duhet blije, duhet shkohet jashtë etj etj. Kështu që kështu ka qenë fillimet e mia. Unë punoja në televizionin Klan si balerin edhe hapa ndërkohë dhe këtë dyqanin me veshje që ishte në mes të bllokut. Po, pastaj paralelisht vazhdoja dhe studimet e larta për psikologji. Ndërkohë hyri portokallia në mes, pastaj mbas portokallis krijuam mami event dhe aty pastaj u dhash totalisht edhe me gjithë kohën, energjinë, financat që kishim, gjithë u investua aty. Dhe mendoj që ja kemi dalë për faktin se tani e tregojmë vitet, e tregon dhe stabiliteti që ka kjo markë në treg, por mendoj që ja kemi dalë sepse kemi vënë ca pika mbi që në fillim dhe kemi punuar paksa me lapse me letër. Nuk është se i kemi lënë gjërat të shkojnë ashtu siç vinin, apo më e rëndësishme akoma, kemi qëndruar dhe me këmbë në tokë. Vitën përpara ka pas fitime shumë të larta, Dasma është një industri e rëndë dhe fitimet ishin shumë të mira me të drejtën, por gjithmonë kemi qëndruar besnik ndaj punës përditshme dhe të fokusuar drejt një arritje më të madhe. Pra nuk kemi kënaqur, nuk kemi ndaluar edhe nuk kemi stopuar së investuari në atë biznes, duke rritur njëkohësisht edhe veten tonë. Sigurisht më vonë nga kjo dëshira për të rritur, filluan dhe trajnimet, nga dëshira dhe nga nevoja dhe nga ana tjetër, duke parë se tregu ndryshon, edhe siç po flisnim që biznesi duhet të rritet, por biznesi nuk mund të rritet më shumë se ç'rritesh ti si individ. Sado që ti hapësh krahët, ti nuk mund të fluturosh nëse nuk e ke bërë veten gati të shkosh në atë nivel. Kështu që e ndinim të nevojshme që duhet të trajnoheshim, duhet të merreshim me stafin, duhet të bënim shifra dhe objektiva akoma më të lartë. Pastaj u hapëm në Durrës, hapëm filialin e Durrës, më pas erdhi filiali i Fierit, edhe kështu ami event fillon që vazhdon që tjetë në një rrugtim të mbarë. Do hapim një pika, do hapim qytetet e Unë tjera. mendoj që Shqipëria, për kaq territor sa ka, i mjaftojnë 3 pika, sepse ne kemi klientë dhe ti e di shumë mirë që vinë edhe nga Saranda dhe nga Gjirokastra. Për një dasëm që njeriu ka në jetë, ose për një gëzim familjar, një fest, sigurisht 2 takime për të ardhur në Tiranë nuk janë asgjë, sepse pastaj shkojmë ne atje ku janë ata. Është po, është interesante se është tani është edhe komunikimi shumë komod, do të thënë ti nuk ke nevojë të vish fizikisht, qoftë edhe për fustanën në seri, nuk ke nevojë të vish bësh provën apo bësh ato matit e dura nëpërmjet Zoomit ose nëpërmjet takimit virtual, ti e zgjedh vetë fustanin
edhe menaxherin po e po, sepse ai me dekorin, me ato videot dhe fotot ai të orienton, kështu që tani është bërë më thjesht edhe nuk ke nevojë për dyqan fizik, por ke nevojë më tepër për komunikim, për staf, me klientë. Ka edhe me telefonin, sepse ne jemi afër afër klientit, jemi në Tiranë, jemi në Durrës, jemi në Fierë, edhe mendoj që e kemi deri diku klientelën e sigurt. Ata klientel që neve na zgjedh vjen nga çdo qytet i Shqipërisë, vjen, e sigurt që vjen, e kemi të provuar. Pak më para më thënë lidhje me nuk mund të rishë do të biznesi, nëse të rritesh vetë, në njohuri edhe në trajnime. Tani neve dim që brandi është shumë i fortë, shumë i fuqishëm, ty të komplimentojnë shumë për lukun, për imazhin e tjerë. Por doja tia fillon pra tani. Si mund të bësh një bisedë sot dhe mos dali Luizi tani, të lutem. Bësh një bisedë online dhe mos dali Big Brother. Unë doja të dija, ja se do vime dhe tek Big Brother dhe tek Luizi, tek Luizi. Tek pjesa e trajnimeve të tua të biznesit, më thak të tua të personalet, qëfar trajnimesh biznesi ke ndjekur e ti edhe, si ke... Implementuar. Kemi ndjekur në fakt disa trajnime, një trajnim shumë fuqishëm që tek unë ka lënë impact dhe realisht kam punuar me atë notebookun edhe pasi jam kthyer, kam shpërndarë edhe stafit, ka qenë trajnimi dy ditori i Brian Tracy-t në Vienë, që ne kemi bërë. Ishte një trajnim konciz, i qartë, shumë i prekshëm dhe me shumë i konkret edhe me ushtrime konkrete për gjëra që duhet të bëhen. Pastaj trajnimet e tjera sigurisht të s'pon kujtojnë tani trajnimin që kemi ndjekur, që kam atë me certifikata të zyra. Po, po një robin të... Po, po, të kërë, të i Brian Tracy po. Kemi qenë bashkë, në Austri që ishim... Tony Robbins nuk më të kusë, edhe pse po... në Date with Destiny, në Tony Robbins më kam qenë në trajnimi një avor që jemi qenë në Florida, është një, aji është një trajnim për jetën, mund të quaj unë, por në një ditë ati trajnimi, shtjelon të biznesin. Në një ditë ati trajnimi, sepse çdo ditë kishte nga një temë të ndryshme, njërë temë sentimentale, njërë mirë njohjen, pastaj marrëdhënia në çift, pastaj biznesi, pastaj shëndeti. Një ditë, po, ka qenë një trajnim fuqishëm biznesi, ne kemi bërë shumë shënime dhe shumë ushtrime të biznesit. Gjithashtu, pastaj ka qenë, po, nga Tony Robbins, po, ka qenë 4 ditë, në Korçë ka qenë Business Mastery live nga Tony Robbins, sepse ishte në ne bëm live, nuk ishte në Korçë, ishte virtual. Pastaj kuptohet që kam lexuar libra të biznesit, libra të Brian Tracy-t unë i dashuroj, kam shumë qef sepse jam të vegjël, janë praktik. Ja, e gjem veten shumë mirë, përshtaten shumë mirë në çfarë do lloj profili biznesi, janë tamam si një manual. Janë si një manual shumë i frytshëm. Më fal, gjithashtu nuk duhet të lëm pa përmendur trajnimet e Ermalit. Fakti që unë e kam bashkëshortë edhe që i kam ndjekur po them me vjetra herë ato që ai thot ose trajnimet që bën, absolutisht nuk e bën më pak të rëndësishëm, sepse ne e dim shumë mirë, të paktën ne të dy, por duhet edhe për publikun që ta qartësojmë, e dim shumë mirë se çfarë vlere dhe koncentrati kanë trajnimet që Ermali bën, sepse janë koncepte, janë ushtrime, janë bazat e një supermarketi apo një biznesi që janë të përmbledhura në një trajnim të tillë që Ermali e zhvillon me javë të tëra me grupin e tij të mentorimit. Po, atë pjesë që tek
Grupi i parë i ti, jemi dhe ne dy pjesë, atë e ka shumë të mirë atë mentorimin një vjeçar, por edhe atë po, business master dhe business master dhe një business. A është me që dojnë në Begermandje, a është vështirë të kesh një burë si në vla? Që di që që dosë në trajnë një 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 është e vështirë. Është e vështirë të kesh një bashkëshor si Ermali, është e vështirë dhe është e vështirë për disa arsye, sepse ai është një person shumë i fuqishëm në industritë ku operon dhe nuk është vetëm një. Dhe këtu hyn ajo vështirësia, se kemi plot njerëz të rëndësishëm, njerëz ekspert, njerëz profesionistë që jepen në profesionin e tyre edhe investohen aty, por janë të fokusuar, janë të përqendruar edhe e kanë jetën në një lloj monotonie, për mirë po e them këtë, e kanë me një lloj monotonie ose një lloj stabiliteti që krijon dhe qetësi nga ana tjetër. Ndërsa te Germali është çështja është komplet tjetër, ai ka disa fusha që operon, dhe në të gjitha fushat fatmirësisht që është futur dhe që e provon vetë jetën si në biznes, ashtu edhe në art, kanë qenë shumë të suksesshme. Por që të arrish në këto nivele suksesi, pastaj ka mbrapa në backstage, themi ne, në backstage ka një zhum, ka vrap, ka emocionet forta, ka angth, ka pasiguri, ka frik, edhe ka shumë risje që ai personi që do dalë aty në skenë pastaj i merë për sipër, por që nuk i tregon kur del aty në skenë. Që që në këtë kuptim, është një bashkëshort i si ma the fjallën? është një bashkëshort i vështirë, sepse duhet përbaluar dhe duhet suportuar. Më thënë, nuk duhet të përtuar, sepse nuk mundesh në një çift, nuk mundesh në një çift që njëri të vrapoj edhe tjetri të lodhet mes rrugës apo tjetri të eci, sepse ti do ta shohësh tjetrin që do ikë apo do fluturoj. Dhe nuk mundesh në një çift që të jesh në skaje të ndryshme. Pra, bërthama duhet të jetë solide, ato parimet apo vizioni i çiftit që tek gjërat më bazike, si ushqehen, ku duan të dalin, çfarë pinë, apo etj. Deri tek vizioni për profesionet e tyre, duhet të jenë në një mendje, duhet të jenë të fortë me njëri tjetrin dhe ta tërheqin njëri tjetrin gjithmonë. Diku dal unë një hap para në një aspekt, diku del ai dy hapa para në një aspekt tjetër, por duhet ta tërheqin njëri tjetrin. Pra duhet të shkojmë paralel. Kjo është vështirësia më madhe të qenit, sa më lart, sa më i fuqishëm kam kuptuar që je, aq më vështirë ke për të kuptuar njerëzit që kanë krah, edhe për të mbajtur ata njerëz, se duhen marrëdhënia emocionale pastaj ka sfida të tjera që ti duhet realisht të mbash. Të mbash gjithë presionin që ke në punë, po të mbash edhe këtë pjesën tjetër që është ana emocionale dhe psikologjike me njerëzit e afërt. Zakonisht është kjo vështirësia ose kjo puna e balancës ndërmjet karrierës edhe familjes, edhe ndërmjet kur jeni të dy karrierë, kur jeni të dy biznes, të dy lart, atëherë kresh. Mendoj që nuk ka ndonjë përplasje sepse duke qenë të dy në vrull, duke qenë të dy në karrierë apo në biznes, dim ta kuptojmë vështirësinë e tjetrit dhe dim ta mbulojmë tjetrin kur ai ka vështirësi. Dim ta mbulojmë apo ta t'japim krahun njëri tjetrit. Nëse njëri do ishte në karrierë, në biznes, në sukses dhe tjetri do ta shihte veten me inferioritet apo pak më poshtë apo nuk do ndjeshin komfort. Një çift nuk ndjehet komfort kur tjetri është në shkëlqim dhe personi tjetër është në një botë totalisht tjetër. Kështu që nuk ka përplasje të fortë kur janë të dy në një ritëm. Nuk.
Pra, në qikë duhet jemi të dy, duhet jemi të dy lartë një mënyrë që të meren vesh të kuptohen, se sa njëri është të pjake edhe tjetëri... Pa diskutim, nëse njëri është të pjake, që burri apo gruaja, që nuk ka, nuk e ndjen veten të plotësuar, se nuk është çështja vetëm të pjake, në qoftë se ti e ndjen veten të plotësuar, dhe tjetëri është e realizuar, pa diskutim, aty fillon ankthi, aty fillon inferioriteti, aty fillon paknësia me veten që do e shfryshte tjetri edhe nuk do ketë më një jetë të lumtur kur futesh tek dera e shtëpisë. Kur të dyja të realizuar, sa do të lodhur të jenë, të sfrustruar, apo me sfida që po ndodhin në momentin real në biznes, apo në marrëdhënie me partner biznesi, ti e kupton personin. Se ti je njësh me të, i ke kaluar dhe ti ato sfida, e kupton e ndjenjën ati edhe e mbështet. Në të kundërt nuk do ta kuptoje, nuk do të bënte përshtypje, do vazhdoje të haje atë pilafin dark edhe ai tjetër do vuante në emocionet e veta. Pra, edhe kjo mënyrë, ose ajo këshim që ti jep edhe cilëve të tjera, është në qofë është njëri në karierë, dhe tjetë në duhet andekin bashkë në karierë, dhe jo të mjaftot ose të shijoj atë luksin në karierë. Pa, diskutim, po është klishe që nuk po e them, sepse është e ditur, do me thënë, por nuk fokusohem të karierë, se kam frikë se mos kishë kuptohem, mund mos jeshtë në karierë. Mund t'jesh i dedikuar në kopshtarin e shtëpisë tënde apo borrit tënd, në rritjen e fëmijëve, apo në mbajtjen e trupin në formë, del për yoga, për brap, bën palestër dhe ke një punë normale, jeton një jetë të lumtur. E rëndësishme është që të ndjehesh i plotësuar edhe kur e shikon partnerin tënd që është duke bërë karrierë, që është realizuar, që po ndjek pasionet e tij, ti mos ndjesh inferioritet, mos ndjesh xhelozi të brendshme. Po si mund të ndodh kjo? Sepse dim për shembull, po them, ë marrim një rast konkret. Gratë futbollistave shkretat. Gjithë ditë në rinë në përpajtë. Se nami ka të nami, të gjatë të punojnë. Edhe dhe të stresume si bëndë në, ose nuk i di, gratë disa biznesmen në që unë njohë, që hajdajti i ditës në shku do lyë nësot, ku do kryjë nësot, dhe e trajtojnë në vjetën në një lojë forme. Pa motiv, po është në gjithë motiv. Nuk të sem në stres, po pas fita. Pa motiv. E mirë, edhe unë njofë disa zonja të nderuara që realisht i kanë të gjitha mundësit, por ato kur zjojnë në gjesë nuk kanë një motiv për t'iku në punë, se duan të fitojnë apo duan të përmbushin veten. Se nuk është çështja e fitimi. Por realisht ikin në palestër, blejnë veshje të shtrenjta apo shkojnë me pushime një herë në dy javë për të mbuluar këtë ndjenjë që ankthi, mendoj unë, apo inferioriteti apo mërzia të brendshme që kanë. Njerëzit që e gjejnë lumturinë tek gjërat jashtë apo që tek njerëzit jashtë, tek objektet, tek ushtimet apo tek sinjalet e jashtme, nuk janë mirë të brendshmi. Ajo çka unë po them është që çfarëdo lloj pune që bën, në karrierë apo pa karrierë, merresh me kopshtin, merresh me trupin, bën karrierë, del në skenë apo je në bank, e rëndësishme është që ti atë sfidën tënde ta përmbushësh. Pa të gjesh sfida. Të gjesh motiv që të bën të lumë të kërcësh në gjesh. Edhe nëse ti bën një hap drejt ati motivi, drejt ati qëllimi që ke, do busqeshësh me veten, do ndjesh lumëtur, edhe partnerin tënë që është në karrierë do të kuptosh më shumë, do të duash më shumë, edhe do keni një tem diskutimi më shumë për të folur, për gjërat bukura. Ja, tamam. Nusja e trajnerit, ke fënë shumë bukur. Kemi pytje. Nga... Kemi pytje, se nuk po i shumë. Nga në fokusuar të... Jo, jo, i kam shkruar këtu. Sepse kemi shkruar në story edhe ato kam shkruar atu të kajo. Andi nga Athina thot, nëse s'do ishe marrë me Ami Event apo me Ami's Beauty, qëfar biznesi do të shkonte?
Për si mund të kishte shkuar rrugtimi im pa ami event, nuk e di, ndoshta televizioni mendoj që do më ishte mërzitur gjithsesi një ditë ose nuk do ishte më prioriteti im. Por çfarë biznesi do kisha bër? Pra që po vjetë e kisha e për biznesi, pra do të një lloj biznesi. Është pyetje vështirë kjo. Andi, në i vune si të lepës kunatën. Është një vështirë. Ndoshta në një biznes që ka të bëj me në një palestër, ose në një qëndër wellness, pa, palestër, fitness. Sigur të që do kisha bërë diçka që të ofroja një shërbim elitare dhe të knaqeshin edhe realisht të renditesha në ato nivele, në atë profil industri biznesi që kur përmendej emri brandit të vinte një buzëqeshje në fytyrë. Por këtë mendoj tani, nuk e kam menduar kurrë që mund bëj diçka tjetër. Vitet e fundit që prej 3 vjetëve që kur më lindi ideja nga Paramis Beauty, në fakt nuk mendoj më asgjë tjetër sepse dy për momentin janë mjaftueshëm duke i ndjekur. Dhe do fokus. Okej, më jeni ai deri në një çirkull, ja, po futet i lirë. Do të një pritur ka bësh vetë pyetjen. Se e di që i mi duja shumë i mirë. Kemi mik shumë të mirë, dhe djallë shpëlqyer i Liri. Valsin do të kërtim bashkë, i Liri, të menam. Da ka mandit aty për vitri, aty për mandit. Ate në familë. Amar, jetë të flasin e qikë për stafin. Si e drejton stafin edhe cili është sekreti i yt? I stafit që njerëzit të ndjekin edhe të përqenjin. Cilës sekreti në drejtimin e stafit? Sekreti në drejtimin e stafit, mendoj që modeli më i mirë ose shëmbulli që vetë drejtuesi jep, është modeli më i mirë për të thënë stafit se si bëhet diçka, apo për të thënë stafit që unë jam këtu, apo për të thënë stafit që jam gjithmonë këtu në mbështetje për ju, dhe unë këtë kam bërë dhe vazhdoj bëj prej vitesh, do me thënë, sa ka vajza nga stafi që më thonë, o ame, po të rri shumë këtu, nuk duhet të rri shkaj shumë këtu me ne. mua më është bërë realisht një rutinë e përditshme të qëndruarit shumë orë në zyrë, sa kjo jeta sedentare po fillon të krijohet pak problem tani vitet e fundit, por mendoj që modelin më të mirë japim duke edhe vetë të parët shëmbullin. Dhe stafi kur e ka liderin prezent, ku për çdo gjë nuk të duhet ta mendoj 3 herë, ta marrin telefonit që emaili kur ti përgjigja vonohet, e ka aty, ne çdo diskutim e bëjmë direkt aty, drejt për drejt, edhe jemi të shpejt në lëvizje, jemi të shpejt në reagime, në përgjigje, në marrjen e vendimeve. Vendimarrja është një nga gjërat më të rëndësishme që duhet bërë shpejt dhe në kohën e duhur. Ne mund të dimë gjërat, ne mund të dimë shumë mirë, mund ta dimë dhe si bëhet një gjë. Nëse nuk i marrim këto vendime, atëherë ato ngjelen thjesht aty në letër dhe zëre se as nuk janë folur. Kështu që shpejtësia në vendimarrje më ndihmon mua dhe stafin të pra kur jemi afër dhe fizikisht dhe pa tjetër kur kemi dhe sistemin e ndjekjes, se nuk po them që duhet të jemi aty gjithkohës që stafi të punoj apo të ndjekë rregullat. Pra ti e lider by po, example, jep shembull. Mendoj që po, e vetmja gjë që nuk kam bër tek Ami Event paktën ose në ato dy biznese që drejtoj është të qëndis fustanet. Po, në dekor ka marrë pjesë, blerje, furnizime ka marrë pjesë, me koleksionet po e po, stafin, raportimet, krijimin e manualeve të punës, shumë gjëra tjera të brëndshme, që sot janë tashmë një standardizim në biznese. Po, është e pa ndalshme që në 15 vjetë nuk mund të drejtosh do të fizin vetë, po do të duhet sistemi tjetër, pa tjetër, sistemi
ti mund t'i esh vet aty duke thash, duke qenë afër staf, duke dhënë shembullin ton që ti aty për support, për mbështetjen e tyre, për vendimarrjet shpejta, por patjetër që sistemi është aseti, le themi, kryesor i një vazhdimësie të rregull dhe me rezultate në punë, sepse nuk mund në atë mënyrë që ti të menaxhosh për shembull filialet që janë në qytete të ndryshme apo klient nga çdo vend i botës nëse ti nuk ke një sistem, nëse ti nuk ke shpejtësinë e reagimit, nëse ti nuk ke etapat e ndjekjes së një klienti dhe të përkthimit të këtij klienti nga prospekt deri sa ai të bëhet klienti yt dhe edhe më tej akoma të referoj edhe klientë të tjerë që duke mbetur i kënaqur nga shërbimi jot. Pra sistemi është ai që e përmbledh të gjithë fuqinë, mendoj unë, të një biznesi më pas. Çfarë sistemi ke, si e kontrollon klientin, sa i përgjithshëm është stafi përpara atij sistemi, ai është autoriteti jot, ai është le të themi arma më e fortë një sistemi që ka burime të pa sistemi. Nëse ti bën sistemin, atëherë sistemi bën biznesin. Nëse ti bën njerëz dhe bën domethënë veten, atëherë ti do ndjekësh biznesin edhe nuk është biznes. Vetja jote. Në vetë ajo të bëjmë më shumë se ç'mundet. Ani bën një pyetje dhe thotë kur ajo ka nikur fuqia punëtore. Po, patjetër, nuk e ceka deri tani këtë temë se e di që është bërë një temë shumë e lakuar dhe përfolur nga çdo drejtues biznesi. Stafi dihet që është një nga sfidat më të mëdha që po kalon biznesi, mendoj jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera të botës, për miq tanë që flasim është po një tikë problem. Rotacioni dhe ndrimi i shpesh të stafit. Kjo është një punë ezauruse, ti mendon që ke krijuar stabilitet, ai ka marrë trajnimin e dur, ka filluar punë dhe tani ecim, jemi të motivuar, vazhdojmë punën, dhe ndërkohë personi ndron mendje për shumë arsye, ose për shkaqe nga më të ndryshmet, ose i del puna, duhet t'i ke jashtë, si që kisha para 4 ditëve rastin më të fundit, dhe këto janë gjëra që nuk varen nga ne. Është bërë më e lodhshme, po patjetër, është bërë shumë më e lodhshme. Por duhet të krijojmë planin B, që për shembull, kam shumë kohë që e kam menduar dhe e kam implementuar krijimin e backup-it për pozicione kyçe. Pra nëse unë deri dje kisha buxhet për 2 event manager, tani duhet të krijoj një backup edhe për një asistent që të marrë totalisht manualin e këtij event menaxherit që unë direkt ta fus në lojë dhe në ta ul në karike nëse do ndodhi diçka me këta të dy. Pra do shtoj pak buxheti pagave për të krijuar një backup më të fortë në kompani. Sepse Është vërtet. Është vërtet, domethënë ti duhet të krijosh atë planin B gjithmonë edhe backup plan, sepse nuk mund të ndalin dot misioni. Ju kualifikoheni veç po stafi ishte një që thoshte ju jeni nxënës vazhdim, po, shumë mirë, kemi shumë. Kemi ndjekur disa nga trajnimet e tij dhe po bëni vlerë shtuar. Kur ti më bën është fantastike. Ju kualifikoheni veç vet, po stafi ajo ndjek këto specializime. Patjetër. Ka disa trajnime që janë për nivelin menaxherial dhe sigurisht ka trajnime dhe ka shumë trajnime që stafi i çdo lloj niveli duhet të trajnohet. Edhe ai staf që nuk ka lidhje me shitjet, duhet të trajnohet për të motivuar, për të qenë në frymën e grupit, për të bërë skuadra më kompakte dhe fryma e grupit pastaj jep rendimentet në punën e gjithë secilit, edhe te një rrobaqepse apo edhe tek shoferi i kompanisë, që nuk ka lidhje me klientin, por që fryma e përbashkët e bën punën të eci më shpejt, më me eficiencë edhe më mirë. Pa tjetër që trajim stafin dhe trajimet e stafit kanë një efekt jashtëzakonshëm. Po, baza e trajimeve, si janë pjesë trajimeve që kemi bërë me stafin e Ami Eventit edhe me Ami Beauty,
është që në qoftë se ne flasim të gjithë një të gju, merim i vesh edhe mund të kuptohemi. Në qoftë se njëri trajnohet edhe të tjerë jo, do thonë ti që i vesh mend. Po, do të flasim të njëjtën gjuhë, duhet të kemi të njëjtën frymë komunikimi edhe duhet të kemi një standardizim. Pra nëse flasim për një kompani të mirë, kompanitë e mira të suksesshme dhe të kualifikuara kanë një standardizim të punojësve që hyn atë kompani. Pra kanë pak a shumë të njëjtën shprehje dhe qëndrim fytyrëve trupi, kanë të njëjtin ton komunikimi, kanë pastaj të njëjtat procese që ndjekin. Dhe këto sigurisht që duhen trajnuar se askush nuk vjen i mësuar. Shiko, Amal, unë kam bërë trajnimin e stafit të Alice Beauty dhe pasar nga Ami Event, edhe shohë gjithë modre një tërheqe nga klientët, se thonë kanë frikë nga trajnimet, sepse në base stafi nuk e kuptonë edhe... Unë të shkaj një pyetje shumë të shkurtër, si kam ndikuar trajnimi im tek trajnimi i stafit të Tiranës, të Durrësit, të Alice Beauty, në pjesën e shërbimit klientit edhe pjesën e plotësimit të nevojave. Unë di që stafi ka bërë trajnimin me ty një vit më përpara, sot po e flisnim. Nga stafi i Ami Beauty, vajzat e kanë bërë trajnimin me hapat e shqipjes një vit më përpara dhe unë në fakt mbaj mend një fjalë që ma tha Entela në ditët e fundit të trajnimit që u bët dhe ishte wow, ishte gati-gati e mahnitur se sa mirë dhe sa më motivon dhe sa gjëra të thjeshta bazike, por të kombinuara bukur dhe të gatshme për implementim, mësohen. Dhe mësova realisht atë Ermiri. Do të thënë më bëri impakt se vjet ishte realisht më motivuar dhe ka pasur edhe një ngritje në punën e saj të përditshme, duke vënë në zbatim ato që u mësuam, sepse gjithë puna ajo është, pastaj ne ti mund të bësh trajnime apo ne gjithë mund të marrim trajnime, puna është çfarë bëjmë të nesërmen me ato që implementojmë. Dhe realisht në implementimi që ajo ka bërë nga trajnimi që ka marrë nga ty bashkë me vajzat e tjera të stafit, ka patur rritje, realisht ka patur rezultate shumë të mirë. Dhe prandaj vendosim të ta përsërisim. Po pa tjetër, do e rekomendoja pa tjetër dhe do thoja që me stafin ton ta bëjmë pak më shpesh se sa me klientët e tjerë. Zërdet, që të shajo pjesa energjisë dhe motivimit edhe pse jo, dhe stafi të bëhet më tepër besnik ndaj brandit edhe ndaj ekipit që krijohet aty. Në lidhje me Ami's Beauty kemi fol fare. Si filloi, kur filloi, cili ishte ajo dhimbja ose ajo hapësira boshti që ti pen treg edhe hape Ami's Beauty? Ami's Beauty ka filluar në qershor të vitit 2020. Në qershor të 2020-s edhe u lançua si brand, por në fakt në mendjen time filloi që në 2019-ën. Në 2019-ën kur po punoja vazhdimisht me bashkëpunëtorët këtu edhe në Itali dhe po gjeja motivin se pse duhet ta krijoja diçka të tillë. Sepse unë stabilitetin tim e kisha edhe pse duhet krijoja diçka të tillë. Por do duhet ta krijoja një gjë të tillë për t'i rindezur motorët vetes time dhe për t'i bashkuar pak asaj që thash më sipër, për të bërë diçka prej fillimi, jo nga zero, po ndoshta edhe nga minusi fare, për të krijuar një gjë të re, një shërbim totalisht të ri, sepse mendoja që kam pjekurin e duhur, sigurisht edhe lirin financiare, por mbi të gjitha pjekurin e duhur në biznes, që këtë biznes të ri, unë ta filloja, ndryshe nga që fillova Ami Eventin, këtë ta nisja me një sigurit të plotë dhe shumë e sigur dhe fokusuar dhe 100% e qartë se ku duhet shkoja dhe çfarë duhet bëja. Dhe duhet ta shifja veten në këtë sfidë,
Pra për të testuar pak dhe njohurinë time në biznes. Për pos kësaj, fakti që zgjodha këtë profil biznesi, është duke qënë nga një background televiziv edhe një imazh i njohur, duhen shfryzuar të gjitha mundësit që jepen sot dhe sigurisht marketingu më i mirë një biznesi kur ti je vetë një personazh publik është një metod që funksionon. E kemi parë nga shumë personazhe të huaj, botror, që kanë bërë super brende, vetëm duke qënë ata imazhi dhe spunti dhe për të imazhi, po në lidhje me tregun, ose sepse tregu është i tembushur, tregu është i mbi ngarkuar. Tregu në fakt është i mbi ngarkuar. Çfarë ka të veçantë Amis Beauty që e bën ndryshe nga të tjerët? Edhe si thua në një treg që është plot, okay, e kuptoj që është imazhi shumë i fuqishëm, influencer i shumë i rëndësishëm, por tani është çështja që çfarë bën ky lloj kremi ndryshe nga 257 milionë prej ashtu kremat të tjera? Nga këto 2.500.000 kremrat e tjerë, nuk është se në Amis Beauty ne kemi thënë që kemi shpikur formula. Absolutisht. Nuk ka asgjë të re që inovacion në formulimin e kremrave që mund t'i shtohet paktën në këto vite që jetojmë këtij profili kësaj industrie, sepse janë tashmë të gjitha tregu është i tembushur. Por ku ka kërkesë, ka dhe ofertë. Unë pash dhe nuhatam, duke qenë se kam pasur një eksperiencë edhe me Venere Bajami që ka qenë në parukeria qendra që kam drejtuar për disa vite. Mora një spunto që vajzat shqiptare e duan të bukurën, vajzat shqiptare, femrat në rritje duan të eksplorojnë, duan të provojnë gjëra të reja. Nuk ka problem se ti ke 1 milion kremrat aty, po duhet edhe një tjetër për të provuar. Dhe e gjithë filozofia se ne jemi qenie unike. Ne lëkura ime është një në 8 miliard njerëz. Edhe pse mund të kategorizohet në lëkurë mesme ose e ndyrshme apo e that, por është shumë unike dhe përbërja e këtyre kremrave e formuluar nga mjeshtrat e këtij profili, kësaj industrie në Itali, që mua në fakt më japin shumë siguri fabrikat më të mira ku ne prodhohemi me Amis Beauty dhe ku formulohen kremrat. Duke marrë këtë siguri nga këto bashkëpunëtorë të fortë, unë mendova të sjell disa produkte premium. Dhe këto produkte premium, nuk është se tregu jon ka mungesë për produkte të mira, të shtrenjta, apo të sofistikuara, por që ja që pas ka shumë vajza, me mira vajza që kanë provuar produkte të Amis Beauty dhe që vërtet kanë lënë disa produkte të tjera, sepse fytyra e tyre, floku i tyre, është ndjerë mirë me këtë produkt. Pra është një, ajo për bërja, ke parë kremrat apo shampot mrapa që kanë të shënuar kaq përqind, 2.5%, 30% të pyacid, 4%, kjo lloj ingredienti tjetër. Pra ka një formulë goxha të zgjeruar me përqindje të caktuara në formulimin që kanë. Dhe këto lëvizin shumë nga një krem tek një krem tjetër apo tek një nga një formulë shampo edhe tjetra. Kështu që secili e gjen veten për llojin dhe tipologjinë e flokut apo lëkurës që ka në një produkt të caktuar. Dhe ajo që unë duhet bëja mirë, ishte që mos kursehesha në cilësin dhe mos të cedon të cilësia dhe formulimi i këtyre produkteve. Gjë që tashmë e kanë vërtetuar gjithë klientët që i kanë provuar dhe që është fakt. Pastaj, feedbacku që e marr nga klientët është ai që realisht unë e kisha parashikuar, sepse janë vërtet produkte premium edhe që meritojnë të kenë një vend të caktuar edhe një standard edhe në tregun tonë. Doja që të nisja diçka duke shfrytzuar thash imazhin tim, por bashkan gjetur këtë imazhin produkte cilësore dhe një markë që me kalimin e viteve të jetë një super brand shqiptar. Edhe Shqipëria në edhe këtë pasaj të pa eksportosh edhe ja. Vizioni, po edhe Shqipëria mund të prodhoj, Chanel apo Estée Lauder,
kanë fatin që janë shpikur dhe janë lindur atje ku janë lindur, por dhe në Shqipëri mund prodhohen. Ky është një brend që ka një emër shqiptar, por nuk është shqiptar, sepse është i gjithë i përpunuar, i formuluar në Milano dhe në fabrika ku prodhohen super brendet tjera. A plotëson një nevoj që tregu e ka pasur vërtet nevoj dhe që nuk ekziston të kjo produkt në Shqipëri? Jo, sigurisht ekzistojnë kremra hidratant, shampo flokës, e mira loje. Por, thash, gjdo njëri nga ne është unik dhe gjdo njëri nga ne ka një qasje të veçant me kundrejt gjdo produkti. I mund të marrësh një super brand dhe ok, ndjesh mirë, mund të marrësh dhe Amis Beauty dhe mund të ndjesh shumë mirë. Me këtu, se cili pasaj nga 8 miliard njerëzit në botë i punë vetë diferencen. Se sa i mirë është kjo, po a i produkt. Kuptoj. E gjithë që nuk është, Emiri, nuk mund të i vlerësoj sa e mirë apo i keqë është. Si që nuk mund të vlerësoj do të Chanelin, apo së mund të vlerësoj do të shumë brendet tjera, ashtu edhe Amis Beauty. A përshtatet ky produkt mirë dhe apo shumë mirë në lëkurën apo flokut e klientëve që e përdorin dhe aja ka vletur ky transakcion lekësh me këtë produkt që klienti ka marrë me efektin që merr nga ky produkt, po nëse përgjigja është po, produkti e ka kryer ciklin e tij. Femrat ne kemi shumë këpucë dhe shumë çanta, siç kemi shumë lapsa buskuqe që janë të ndryshëm, se për ndryshë do kishim vetëm një. E njëta histori është edhe me kremrat. Unë kam dy, pasaj duhet përvej të tretin. Nëse mua ky treti më përshtatet, atër ky po që është për lëkurën time, ose për flokët e mi. Nuk ka më të mirë apo më të keqë, mendoj. Pra si të të përshtatet më mirë ose si të pëlqen më shumë. Por në lidhje me pjesën e vetive, çfarë vetish ka ky krem që ndryshe portofoli kremrave atëre portofoli kremrave përmban kremin hidratant, që është një super krem hidratant me SPF 30, që në këtë periudhë është shumë i mirë të mbron edhe nga dielli i rrezikshëm i pranverës. Se gjithë gocave që po na ndjekin i them që ky dielli i pranverës është akoma më i rrezikshëm se ai i verës, sepse të lëra ato njolla të zeza në fytyrë dhe nuk do të dilni nga shtëpia pa e vënë një krem hidratant me SPF, siç është edhe kremi në Amis Beauty, pastaj serumi që ka efektin filler, që realisht ti kur e vendos ke një tërheqje të ndosjes të lëkurës, dhe më pas dhe kremi anti-age që eliminon apo redukton ato vijat e holla të mimikës në lëkurë, siç e ka edhe emrin anti-age, që janë me përbërje dhe me formulime të komplikuara, me acid hyaluronik, me qeliza staminale të mollës e shumë ingredientë të tjerë që janë ushqyese për lëkurën. Gjithashtu është dhe kremi me SPF 50, për gjitha gocat që nuk duan fare që fytyra e tyre të marrin rrezik dielli nga problemet e njollave apo probleme ndryshme që kanë me lëkurën. Dhe larsi i fytyrës që është një domosdoshmëri. Ju meshkuj ndoshta përdorni sapunin e duarve që lani fytyrën darkë. Ose sapuni likuid, le ta themi. Femra duhet të lënë patjetër me një shkumë ose një xhel që të heqin në make-upin. Po në Anglia marrin dot Amis Beauty? Patjetër që po. Ne kemi edhe një le të themi një një ofertë. Jo, kemi edhe kemi dhe një ofertë për të gjithë ofertë. Kemi dhe një, le të themi, i kemi hedhur një dorëz të hapur bashkëpunimi të gjithë atyre bashkëpunëtorëve apo partnerëve të ndryshëm në biznes që duan të bashkohen dhe të punojnë me ose për Amis Beauty. Kemi pasur edhe shumë aplikime nga vende të ndryshme të botës. Dhe jemi duke i vlerësuar disa prej tyre. Po, pa tjetër, ne duam dhe qëllimi jonë, vizioni jonë është të jemi expand në të gjitha, në sa më shumë në vëndet e Evropës ku ka dhe jetojnë shqiptar. Dhe pse jo, mund të klikoni në Amis Beauty në Instagram dhe të fillojmë një komunikim. Mënyrë të ndryshme. Po jo, besoj. Mënyrë të ndryshme.
Shumit janë të ndryshme, si me ekskluzivitet, apo me marrje përfaqësi, apo me agjentë të ndryshëm shitje. Po në qofë se do për vete, te kam is beauty, Instagram. Edhe mi qërë ta fjalla, mi që folëm për Amis Beauty ka gjatë dhe të falenderoj. Me rastin e live që kemi me audiencën të ndër mirë, dua që t'jap gjitha vajzave zonjave mundësin për një ofertë për këtë 24 orës që vjen, që është çdo produkt 20% ulje nëse blerja bëhet nga webi. Klikoni në amisbeauty.al dhe nëse blerja bëhet nga webi automatikisht, do të keni 20% ulje, këto 24 orë, në të gjitha produktet në beauty. Wow. Falte. Fantastike. Ashtë e vështirë me blerja webi? E vështirë jo, po mund të them që kultura akoma të në Shqipërinë nuk është që të bëjë. Si është pagesa e webit? Pagesa si është pagesa e webit? Po, do me të futë. Pagesën mund ta bëj edhe cash on delivery, por mund ta bëj edhe me kartë. Mund ta bëj edhe cash on delivery. Okay. Edhe me kartë. Po. Ja, okay. Pra, se shumë isa mbase më pyesin që s'kam. Po, është vërtet se kjo është një pengesë që njerëzit akoma këtu në Shqipëri nuk vën blerë nga webi, duan Instagramin, duan atë personin që i flet mbrapa telefonit në Instagram, por nga webi mendoj që është shumë më easy going, është më kollaj, gjithë informacionet janë aty, ti klikon vetëm një buton dhe mund ta bësh blerjen. Ok, mirë, Orkida, po Orkida, pa tjetëri, musën e kemi shokë. Mirë, ti ke dhe në Kosovë, ka Amis Beauty dhe në Kosovë? Dhe në Maqedoninë e Veriut, në një rjetë farmaceutikë, dhe në Kosovë jemi me një përfaqësi, por urojmë që shumë shpejt të hapemi me shumë pika shitjesh. Si pas vizionit që kemi për të bërë expand të brandit. Sepse kemi kërkesa, jam shumë falenderuese për gjitha vajzat, zonja që na shkruajnë edhe për klientët që i kanë përdorë produkte dhe na shkruajnë vazhdimisht se sa mirë ndjen me to. Jam vërtet falenderuese dhe befasuar, sepse nuk e mendoja realisht që në një vit e gjysëm, ka kaluar shumë pak nga një vit e gjysëm, brandit të kishte këtë lloj impakti edhe ecurie në treg, edhe jam vërtet falenderuese. Fantastike. E po mirë, atëherë vitamin C, serum vitamin C? Vitamin C? Serum vitamin C. Atëherë, serumi me efektin filler që ne kemi, e ka pjesë përbërëse vitaminën C. Nëse shifet formula nga braka, ka pjesë përbërëse. Dhe jo vetëm serumi, por edhe kremrat. Së shpejtin e do lançojmë dhe 5 produkte të reja, në arkun kohor, besoj 2 mujor, do kemi dhe 5 produkte të reja në Amis Beauty, shtu që do kemi një sezon shumë të bukur për para. No, fantastike. Mirë, atëre, besoj, ka dhe shumë të gjithjera, po janë një qikë më, nuk duat të zjatë të shumë, sepse një orë kohë. Unë i falenderoj të gjithë miqtë dhe vizitorët në Instagram që na kanë shkruar, kanë komentuar. Jeni shumë të mirë. Po. Kjo intervistë do jetë edhe në YouTube, kështu që për ata që nuk kishin kohë ose nuk kishin mundësi, mund ta shohin edhe atje dhe mirëutakoj. Faleminderit. Nëse paçi na të qetë. Mirëpafshim. Mirëpafshim. Gjithë mirë. Mirëpafshim. Atë.